Yo çuna, përshëndetje gjithëve dhe mirë se erdhët te kjo video e ku sot kemi për të filluar nga Nubini në Dragon Cannelloni ose nga Nubini në brainrota të tjerë. Kështu që, qa do të bëjmë neve sot? Do t'i vim tjerëve Nubinin edhe do të shikojmë qa të na japin ato edhe do të fillojmë pastaj me radh, me radh, me radh, deri ke më të mirat. Ta provojmë njëherë këtë Mikaelin, kot. T'i vim. Nubini, qa na ven ky? E di që janë legena këto, po hajt më. Kot. Kemi shumë pa bo video, kështu që bëni like dhe sub. Ok, lavaka. Thanks. Follow më bro, po ma dhe lavaka. Shi. Këtja. Një fans që e ka. Ky për t'i vem Nubini Pizzaninin. T'ja vem Nubinin. Ciclatera 38 milion. S'ke ndonjë gjë tjetër? Mirë, pra, po i marrim çikleterën çuna. Thanks, bosso! Thanks, o bro. Bëj ready të shpret? Ok, please bëj accept. Please bëj accept, please, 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 please. Accept jam unë, bro. Ok, confirm, confirm, confirm. E morëm një çikletera. GG's! Çikletera. Ok. Nice. Kjo është çikletera tani për tani. Ok, çuna. Shkoj me trade-in tjetër, kush do na e çoj. Ok, çuna, po presim. Ma çoj prap ky i njëjti. Kështu që po i ve këtë çikleterën që më dha, që do më ve. Hajde. Oh my God, Nuclearo Dinosauro, 123 milion. Please boje pranoj, please, please pranoj, please pranoj. E kam gjerë në Discord që do të bëj video edhe tjerë të din. E pranoj. No way. No way, s'ka shanse. E boni confirm, ky po, bro, ky po. Okej, çuna. Morëm Nuclearo Dinosauro 123 milion, 123 milion Nuclearo Dinosauro, GG's. GG's, GG's, GG's. Edhe nga ky Nuclearo kemi për të fillu duke marrë brainrota të tjerë. Kështu që ju e dini që më kanë fund publike, mi kanë vjellë ca brainrota, vetëm kaq kemi tani. Po gjithsesi nuk kemi keq. Shifeni. Si jemi shumë keq. Shkojmë me trade-in tjetër. Ok, çuna, për ju që nuk e dini, kemi bler Banhammer. Si që shikoni, thu në për komente, gëzofsh. Edhe presim. GLWZ apo ma qonë shumë herë, të shikojmë qa ka ky bosi. Po i vejmë këtë nuklearën që na e dhanë, qa do na vi. Los Mobilos me rip, Los X7, Swaggy Bros, La Romanti Grande, 320 milion për sekond. Tuf Tukan, Tukano Banano që është mega rare, që është ajo? Hajde, dhe bësh ready? Hajde bësh ready, please, please bëj. Please bëj accept. What? Moqi los mobilos. Please bëj accept, please. E boni ready, e boni ready, e boni ready. Hajde çuna, gati për ready, çuna. No freaking way. Imagjinoje ta bëj. Imagjinoje. Oh my God, e boni confirm. No way, çuna, no way. No way, no way, no way, no way. No freaking way. Shikoni qa kemi marrë. Gjitha ato që morëm do t'i qëm nga kjo ana këte, jo bro. Nice fare, nice fare. Edhe challenge ishte që për 15 minuta neve t'i bëj brainrotat, ta rrisim deri në 10 bilion për sekond. Jo, duhet me bo që me shku sa më shpejt 5 bilion lek ose 4 bilion ose 3 lejohet. Vetëm këto treja kemi marrë deri tash, janë 5 minuta. Ose edhe 6, se disa herë kam ndërpret, tani ta shohim kush do na e çoj. Të. Presim, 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 kush do na e qoj, kush do na e qoj? Blerdi, okej. Qa na ka ky Blerdi? Këtu pat. Kendi, a prano për këte o bos. Edhe për këte. Këtu pat Kendi. Ikre. Pranojmë i edhe këtë. Qa m'jep ti mu për Swaggy Bros? Ok, çunat, presim kush do na e qoj, hajde. Hajde. Këto janë nice deri tani, deri tani kemi bo 300, 500, 500 e sa milion. Pra po ma qon ky, po ti s'kishe gjë, bishe. Qa më ofron për këtë? No way, Los Tacoritas, La Romantic Grande, kurset. What the fuck? Po ma jep për një La Romantic. Këto janë fansa çuna. Këto janë mega fansa. Imagjinoj ta bëj accept. Imagjinoje, po e bëj accept unë. Që do e bëj ky? Hajde. O legen muti, o legen, o legen, o legen. Qa scammer-i muti, o shok. Ja, prap po ma qo. Qa kere? Hajde, do më japësh. Do më japësh e jo. S'kam që du tung tungun unë për ishe. Hajde, ta bosh ready e bosi ma i madh në botë. Ta bësh ready. Please be ready. Please, please be ready. Oh my God. E boni accept. No way, bro. La Romantic Grande dhe Los Tacoritas që janë mega rare. No way, no way, no way, no way, no way. Nuk ka shanse, nuk ka shans. Nuk ka shans una mega profit. 600 milione, 600, 1.2 bilion. Bëjnë këto. Edhe pak i qojmë 3 bilion. Presim sa da qoj ndonjë njeri tjetër trade-in e radhës. Qa do ky Blerdi o bro? Hajde, e do këte. Për këtë patin. Merë edhe këtë. Swaggy Bros. Ikre. Okej, çuna, fola me këtë fansin në Discord dhe i thash po bëj një video qa më ofron dhe tha do t'jap free dy super gjëra për video. E i thash pse mos ta bëjmë. Dhe shikoni qa do m'japi. Burger and Frajur është ky që më ka bler accountin. No way, Burger and Frajur, çuna. Ti shkruajmë. FLM shumë o boss. Hape çun. Hape bossi, hape. Hape, hape, hape. FLM që po m'jep free o bro. Thanks, Burger and Frajuru! Gold, çuna, gold. Thanks, bro. Paska nuclearo me Bruno Mars është super rare. Ti them FLM. FLM, FLM, FLM. Y, të kërcy. Thanks, bro. Tani mund dalësh. Dil pak. Që për asfalt. Okej, doli. Dilo, bro. Okej, doli. Nice, çuna, nice, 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 nice. Një sekund sa di qojmë këto ke kati sipër që mos ta marrin shumë vend. Okej, çuna,. Ti bëjmë llogarit sa bëjnë gjithë këto përafërsisht. 1.2 bën La Romantiku me Los Tacoritas. Edhe kjo 1.4, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7. 1.7 i bëjnë këto gjitha bashk. Tani na duhen edhe 300 milion brainrot që ta kompletojmë 2 bilionshin. Në rregull, çuna. Ok, çuna, ja pranova këtit bosit që ka 108 milion Tang Tang me tako. Tang Tang Gold! Për qa t'ja jap këto? Për një Swaggy Bros? A pranon? What? Mos më thu se do pranoj, pas ka dhe ky Swaggy Bros. E pranoj? What? Qa boni, re? Ky ishte KSDDDD-ja. Pranoj, o bir. Hajde, silli ato, silli, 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 silli. Hajde, hajde, jepi, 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 edhe Swaggy Bros, edhe Swaggy Bros, edhe Swaggy Bros. E kaq, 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 kaq. Hajde, le këtu, le këtu, le këtu, hajde. Ready jam unë, ready më ke. Hajde shpejt se edhe 4 minuta ko ka mbet. Edhe 4 minuta ko. Accept, please bëj accept. Please accept, boje! Okay, bro. GG! GG! Qa kemi marrë, çuna? Qem këto. Ti ndryshojmë venin. Tani ti numërojmë gjitha i bjen. 1.2, 1.4, 1.5, 1.7 me këtë. Edhe me këto 1.8. Po ma qon prap ky KZZZ-ja. Ok, ma qoj prap ky, po m'jep Swaggy Bros, free Swaggy në team. Po ma jep free, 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 po ma jep free. Ok, ma dha free. Mi ka dho gjithë brainrotat që kanë base. Këtë e kam kontrollu gjithë s'ka një që shok. Më dha Swaggy Bros. T'ja pranojmë këtit një herë. Qa gjeti? O, Dido no faccio nuk arrivo, ragazzo. Hajde, qa ke, qa ke, qa keti? E qa më ofron për këtë? Ok, tani na duhen edhe 100 milion brainrot. Prit t'i shofim, ma i kemi bo 2 bilion. Këto i bje 1.2, 1.4, 1.5, 1.6, 1.7 i mbledh me këto të voglat, 1.7, 1.7, 1.8 me këto. Edhe 2 minuta ko, edhe 2 minuta ko. Ok, çuna, ja pranova këti, qa do m'japësh, qa do m'japësh, qa do m'japësh? Ok, çuna, qa do m'japi? Los Mobilos me Witch dhe Yin Yang Mega Rare, pranoje, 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 pranoje. Pranoje, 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 bëj accept, bëj accept. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, mbaroj, çuna, mbaroj fare. Tani na duhet edhe një brainrot, na duhet edhe një brainrot që me kompletu, edhe një, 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 çuna, edhe një, hajde, edhe 40, 30 sekonda ko, 30 sekonda ko, hajde, që do m'japësh, që do m'japësh, që do m'japësh, t'jap Tang Tangun, që do m'japi? Hajde. Ok, me këte i bëj lekët, me këte i bëj lekët. I bëj lekët me këte, hajde, shpejt, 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 9, 8, 7, 6, 5, 4. 3, 2, 1, në sekundin e funit! Në sekundin e funit. Ok, çuna, për na i bi njoni zgjidhes edhe. Kjo është përfundimi i videos. Tani do t'i mbledhim, do t'i bëjmë gjithë llogaritë e brainrotave dhe do të shikojmë sa le kanë dalë në fund. Ok, çuna, tani kemi për të bërë llogaritë e gjithë brainrotave, janë këto, edhe këto gjitha këtu. Inshallah ka në një lartë. Lartë është ky këtë çurë, më duket. Hajde, tani, po i shkruj me një flet gjithë brainrotat sa janë. Po i shkruj në rielit në një flet. 108 është Los Taqueritas. 608, mos e gatrova. 600 Për sekond, për sekond. Po pra për sekond. 608. O, po nuk të i bëj me shumë zim unë herë 18, het. 108. 600. 608. Plus 640. Plus 231. Po. Plus 608. 108 ma. 108. Hajde. Plus 187. Bugur, pa ishe. Po. Plus 40. Edhe Los Six. Plus 200, 202. Plus 40 milion. Oh my God. Ok, çuna, tani të shkojmë tek kalkulator. Ja, çuna, se ju kujtojnë se bëjmë hile. Ja, 608 plus 640 Plus 231. plus 231 Plus 108. plus 108 Plus 187. plus 187 Plus 40 plus 40. plus 40 plus 40 Plus 202. Kemi arrit plus 202. Oh, GG, çuna! Kemi dal 2 bilion e 56 k. Për ndryshe do shisnim. GG, çuna, për ndryshe ishte dënimi që do shishim Rito Slayton, brainrotin më rare që kishim bez. Dhe ja dolëm, ja dolëm 2056, 2 bilion e 56. Ok, çuna, shpresoj të ketë pëlqyer kjo video, mos harroni të bëni like dhe subscribe. E shihim videon e radhës. Bye bye.